ditën kur termometri shënon ka arritjet më të larta për të gjithë këtë periudhë, nuk mund të flasim tjetër vetë se të japim disa këshilla lidhur me atë se çfarë duhet të ham, çfarë duhet të pim, si duhet të vishemi për të qenë sa më të shëndetshëm dhe për ta ndihmuar sa më tepër organizmin për gjatë këtyre ditëve kaq të nxehta, duhet thënë, me një temperaturë që ka mbritur sot rreth 39 gradë. Kuptohet që është shumë e rëndësishme të kujdesemi për veten, të kujdesemi për organizmin ton. Do të jemi me këshilla që vijnë nga ekspertët, si për çështjet e të ngrënit, të pirit, por edhe për veshjen. Ndërkohë, do të jemi pas pak me ta. Ndërkohë, tani në pjesën e parë duaj që të qëndrojmë në një fotografi që ka bërë lëmsh rrjetin, një fotografi që ka rikthyer debatin e erotizmit në kinematografinë shqiptare të para viteve 90. Bëhet fjalë pikërisht për këtë fotografi ku duket Margarita Xhepa në të njëjtin pozicion me Sharon Stone, por me shumë vite diferencë, ku më përpara kjo pozë në fakt është bërë nga Margarita Xhepa dhe bëhet fjalë pikërisht për filmin Vitet e Para. E ndjekim nëpërmjet insertit në një prezantim të shkurtër dhe diskutojmë pas pak lidhur me ato komente, debate që kanë filluar, janë hapur mbas vënjes krah njëra tjetrës të këtyre dy fotografive. Ndjekim. Një foto ka qarkulluar në rrjetet sociale këto ditë, duke vënë përballë Margarita Xhepën në filmin Vitet e Para me Sharon Stone në skenën e famshme të filmit Basic Instinct. Vitet e Para, filmi vitit 1965, dhe 27 vjet më vonë, Basic Instinct. Aktoria e madhe shqiptare qëndron e ulur veshur me një fustan të bardh me pika të zeza, ku i ekspozohen këmbët, thuajse e habitshme për atë kohë. E ndërkohë, as pak e tillë për Sharon Stone, në një film që u bë simbol për një nga skenat më të komentuara. Kjo foto ka ngacmuar komentuesit, ku disa shprehen se nuk mund të krahasohen dy aktoret. Disa komentojnë bukurinë natyrale të tyre. Të tjerë shkruajnë se Sharon është komplet seksi nga maja e thojit tek floku. Por, cila është autoria e këti kombinimi e vënjes krah për krah njëra tjetërës e këtyre fotografive? Jacqueline Lekatari. Përshje dhe vetë me shumë vëmëndje. Pres nga bashkohet Klot Dedja në përmjet lidhjes direkte. Ndërko, Zhak, duat kuptoj prej teje qëfar ka dashur të thot autori me këtë vënje krah për krah? Në fakt, unë më gëdia që do merte ka shumë vëmëndje. Thjesht më duke një paralelizëm i bukur edhe i veçant, i bërë me ka shumë vite diferencë, një pozë sensuale, elegante. Nuk doja të tregoja asgjë, nuk doja të nxirja në pandë një fenomen, ose të flisja për lakurisin, ose të flisja për erotizmin në filma. Nuk kisha ndonjë qëllim të caktuar, për një herë nuk doja të... Po si ndodhi? Ishte duke parë filmin dhe të përngjasoj skena? Jo, nuk, thjeshtë, unë punoj në Tring, në Tring jam angazhuar në Living, ajo faqja Living është gjithashtu e mbajtur nga unë, pra unë ndodhem mbas asaj faqeje, edhe kështu që ishte një ngacmim që ndjekësi të reagonin, të shkruanin, të jepnin përshtypjet e tyra, pra... Jo gjithmonë... Mirë pra, do me dhënë, edhe ti e prisje që t'kishte një ngacmim, pra dhe ti nuk e poston kotë? Jo, kotë nuk e postoj asë njerë kotë, por nuk është që këtë herë kisha së synim të flisja për një fenomen apo të ngacmoja, pra qëllimi im, nëse herë të tjera unë kam pasur një qëllim të caktuar, sepse godas një fenomen të caktuar, këtë herë nuk kam pasur asë një qëllim, më falë, se është shumë va. Të kuptoj, pa problem. Në të ullura në mënyrën e njëjtë, duke komunikuar me gjunë e trupit, në epokat të ndryshme, dhe të veshura po thuaj se njësoj, të veshura pra po thuaj se njësoj, në kompleksiteti krahasova, për tënë që edhe në shqiptarët, nëse kemi hapsirat e duhura, dhe nëse japim potencial njerëzve të duhur, bëjmë gjyra të bukura dhe me vlerë që ngelin në kohë, dhe që nesër pas nesër mund të meren dhe
të përdoren edhe nga kinematografi shumë të rëndësishme se sa e jona. Unë nuk besoj që të ketë në një inspirim, por më pëlqeu si paralelizëm me thënë të drejtën. E qartë, po dakord se unë besoj që këtu ishin disa kritika, flas nga zëra profesionista një, jo nga komentues në rjetë, që si me thënë, kjo fotografi e marë prej teje është një frame, pra është një moment që ajo ka qenë një lëvizje. Pra aktoria Margarita Xhepa në fjalë ka qenë një lëvizje teksa hedh këmbën përmbi këmbë, por këtu nuk ka të bëjë me erotizmin në vetvete, në kinematografinë shqiptare që ka qenë ndaluar. Pra vetëm një puthje kemi në kinematografinë tonë. Nuk ka ide fare, nuk është unë me këtë dua të them, po kinematografia shqiptare pse s'ka erotizëm, sigurisht që në një moment të dytë dua ta them ose edhe mund ta them. Me kritikën mund të ishin dakord, po ideja është nuk mund të thuash ti që janë këto skena, i kemi bërë që në 65-ën. Jo, janë thjesht kontekste të ndryshme, epoka të ndryshme, njerëz të ndryshëm, kinematografi të ndryshme, kultura të ndryshme të zhvilluara. Unë vendosa krijova thjesht një paralelizëm, asgjë më shumë. Nuk doja të krijoja debate, kush është më e bukura, kush është më e shëmtuara, kush është më sensuale, a është më seksi njëra apo është më seksi tjetra, a është mirë të heqim qimet apo s'është mirë, sepse ka shumë komente atje që shkruan jo po janë edituar këmbët Margaritës. Është thjesht një paralelizëm i bukur edhe i veçantë edhe kaq. Pastaj unë nuk jam kritike artit, sepse unë nuk kam studiuar as për regjizur, as për aktore, dhe besoj që ka njerëz të tjerë shumë të përgatitur se unë, që mund të gjejnë pika të përbashkëta apo pika të ndarë dhe mund edhe ta analizojnë këtë fotografi. Klodin, e kemi më në fund nëpërmjet lidhjes direkte. Të përshëndesë edhe unë, Klodin. Ju dua. edhe ne ty, kur e pe për herë të parë këtë fotografi, autorja e së cilës, të kombinim më saktë, autorja e së cilës është Jacqueline Lekatari, që po fliste deri në këto momente, çfarë mendove? Jam shumë i lumtur që Jacqueline bashkë mua në temë, se kjo është një temë shumë antropologjike, nuk po flasin thjesht për seksin, por po flasin për strukturën njerëzore. Dhe struktura njerëzore ka shumë nuanca, ka shumë ngjyra, ka shumë defajonc, ka shumë gabime dhe duhet mësojmi ta përjetojmë figurën njerëzore siç është. Pa e ligjëruar siç na e përshkruajnë. Ne jemi autentik se jemi të gabuar dhe ky gabim na bën fucking sexy. Kjo na bën neve njerëz të bukur, të pa qenurit perfekt. Ka mbiti që ne tentojmë të perfekcionizmin, nga ty kemi humbur gjysmën e vetes, ndoshta më shumë, si përqindje personaliteti. Personaliteti njeriu është njeri i thjesht, original, i gabuar, erotik, se ne na lidh erotizmi. Nëse flasim për seksin në kinema, ai nuk është vetëm në kinema, seksi është në jetën e përditshme, seksi është Patjetër, por në këtë ne ta quajmë kombinancë, kombinimi ndërmjet dy qenieve, nuk ka rëndësi femër mashkull, mashkull femër, femër femër, femër mashkull mashkull. E rëndësishme është që njeriu është i adoptuar në formatin 1+1. Edhe ky 1+1 që do thotë erotic sex. Seksi nuk është asgjë banale, nuk është asgjë turshme, seksi është si buka që ham. Patjetër, po ka qenë ndaluar, domethënë ka qenë i censuruar në kinematografinë, në kinematografinë tonë. Tani, duke marrë këtë fotografi, vetëm këtë frame që ka përzjedhur Zhaku, të kryon një den pra sikur, këto skena, këtë që ka bërë Sharon Stone në 92-shin dhe ne është bërë në 65-ën. Sot në 92-shin, filmin e Sharon Stone do e kishin trajtuar si seksizëm, se edhe sot ka ndryshuar kohën. Absolutno. Pra, nëse në 92-shin Sharon Stone ishte ajo seks simboli, sot në atë film ajo do trajtohej si seksizëm, si dakor, dakor, po, dakor, Zhaku, po për mbetur te kjo. Me lejo pak. Shumë të ndryshme mendoj. Po, Zhaku, me lejo pak. Doja të hapja skenën e të folur për seksin, se ne po flasim për seksin në society, jo në seksin private. Kur ne themi seks në shoqëri, do të hapur pak diapazoni, pra do të flasim për gjëra psikologjike, se kjo është psikologji, pastaj kjo futim në antropologji, psikologji. Ideja është që seksi është ajo që lidh is connecting people.
janë dy instrumente fizike që dy njerëz i përdorin për të lidhur me njëri tjetrin. Nuk ka rëndësi fare gjinia. Nga ky moment, kinematografia apo jeta reale nuk do të thotë asnjë gjë. Kinematografia ka qenë natyrisht paraoja, kur Marilyn Monroe, madje ka qenë pjesa më seksi, ka qenë fustani i Marilyn Monroe, si u ngrit nga një avull i dal nga fundorët e qytetit. Po, mendoni sa njeriu e ka me zhvillim kohor, nuk e bën dot sot dhe nesër, kërkon vite, kërkon kohë. Ne kemi arritur normal në një lirshmëri seksuale të jashtëzakonshme, pra po flasim nga një podium jashtëzakonshëm në këto vite, se të flisje para 25 apo 30 viteve ishte pamundur të diskutonim në këtë formë, sepse nuk ishte gati figura njerëzore, mund të ishte gati një sasi e vogël njerëzish. Dakord, po jo, pra, dakord, gjithë, dakord, sot po, sot flasim, patjetër. Ideja është që atë të krijon, sot, atë krijon një përshtypje të gabuar nëpërmjet këtij krahasimi që ka bërë Zhaku apo jo? Jo, për 65-ën. Dua të kujtoj që ky film është ndaluar mbas 70-s pasaj, për tu transmetuar. Absolutisht. Ai film është marrë edhe nga një ngjarje e vërtetë, ku në ngjarjen e vërtetë dy persona kanë edhe vdekur realisht në teknikë. Filmi flet për tharjen e kënaqësisë së malit. Po, dhe në këtë film Margarita Xhepa luan rolin negativ, pra erotizmi, gjitha këto bashkangjiteshin me personazhin negativ. Me sjellje borgjeze, me sjellje mikroborgjeze. Po. Për qasjen që bën Zhak, është normal, shumë nice, sepse vendos dy kohë të ndryshme dhe dy shtete të ndryshme, në kohë të ndryshme dhe në koherenca të ndryshme, se po flasim për dy gjëra totalmente different. Unë do të shkëputesha nga ky kontekst për një yes. Dhe është asgjë e gabuar që ndodh në këtë formë. Është shumë mirë që bën këto lloj combinations, këto kombinacione, edhe për të treguar që në një X cep të botës ndodh kjo dhe në X cep tjetër. Por bota nuk jemi vetëm ne dy. Këto dy shembuj. Pra, let's open the discussion. Le ta hapim bisedën më gjerë. Objeta, e di që më kujton kjo gjëja që sa po shprehu Klodi tani, më kujton atë Fibonacci, strukturën e Fibonacci, që është ajo që rëllon, që është baza e çdo atomi, baza e gjithësisë, pra ai cikli jetës, që gjërat thjesht përsëriten edhe ai është një cikël dhe ato thjesht bëjnë më të mëdhaja, zhvillohen, po diku ato përsëriten, sepse janë cikle. Sa mirë po mereni vesh ju të dy me njëri tjetëri. Bet ku je e dashur, futu në tem. Futu në tem. Edhe se në distancë me njëri tjetëri. Madje e dashur moderatore, Mikes, duhet falenderoj për temat që trajton dhe është beautiful, sepse kur ne hapim dritaren, shofim shumë mirë. Kështu që unë e quaj këtë një lloj dritare, këtë lloj teme. Prandaj edhe pranova me qenë sot pasdite, pavarësisht kaosit personazh që kam. Dhe është shumë interesante kur ne përballohemi me këtë lloj temash. Në këtë orar, në këtë sekvencë kohore. Kështu që faleminderit shumë Beautiful Top Channel, një Eduard Trukitje. Duhet ta bëj për temat. Jo, pa tjetër, po jetë, po i themi faleminderit Zhakut kësa here për provokacionin që ka bërë. Po, Zhaku ka lindur për provokuar dhe duhet ta falenderojmë. Po, duhet ta falenderojmë Zhakun every second. Thank you, Zhak. Faleminderit që suporton në tim. Meraku është që, për shumë të rinë që mund të ndjekin rrjetet sociale dhe këto kombinime, mund të kryojnë një përshtypje pa dashje të gabuar, pra për kinematografin tonë. Ndoshta kjo është momenti duhur që të rinë shqiptarë të informohen dhe të dekolonizojnë mendjen e tyre. Çfarë do të them me këtë? Që ato informacione të cilat i kanë, ti marrin të vërteta, dhe ndoshta ka ardhur momenti që edhe të filtrojnë ato gjërat që dinë, dhe t'i zhbëjnë ato që i dinë në mënyrë të gabuar dhe të mësojnë ato të rejat, dhe të njihen pak më shumë me kulturën, traditën, folklorin, kinematografin, e të kaluarës shqiptare. Jo çdo gjë shqiptare është e shumtuar, se ne duket sikur themi kemi vetëm kështu ndjenja dispergjative ndaj kulturës shqiptare. Kultura shqiptare është e mrekullueshme. Po ka ardhur momenti që të vëmë në pamje ato gjërat e bukura
të kritikojmë ato që janë të bukura, të kuptojmë se i kemi bërë dhe të ecim përpara. Zhak. Zhak, e dashur, na le pak, është shumë ti është shumë e bukur kjo, duhet ta bëjmë si ping pong këtë bisedë. Kur flasim për seksin, duhet të jetë një ping pong. Ky ping pong është. Seksi është lloj ping pongu. Ja hedhim njëri tjetrin. Ja, ja, ja. Dhe ky lloj ping pongu është pikërisht sepse po flasim për një temë që është shumë e nxehtë. Pra, është biseda më e nxehtë. Kur flasim për seksin, asnjëherë unë nuk kam menduar seksin si një banale, siç e mendon një sasi e egzageruar e popullatës. Pra, kur themi seksi, unë e quaj seksin si bisedë midis dy trupave. Dhe kjo bisedë pastaj merr formë apo cilësi në bazë të kulturës personale. Kjo është normale. Dhe ti po flet për kulturën personale, që është vërtet një sfidë e madhe njerëzimit, ëh? Po flasim për një sfidë të madhe, dashur. Kështu që prandaj të komplimentoj sepse ti me ato ndërhyrje që bën by yourself, ti bën një lloj shkolle, një lloj edukimi. Dhe ky edukim në fakt duhet marrë si shembull për të si njohje e njëri tjetrit në të gjitha gepet, në të gjitha perceptimet e një figurës njerëzore. Prandaj po theksova shpara që figura njerëzore duhet e dashuruar me të gjitha gabimet e veta, me të gjitha këto të pamundurat që gjithkohë se njeriu është i tillë, është i pamundur, depresiv, arrogant, shkatron, konsumon. Ne jemi qenia më konsumuese në planet dhe kemi demonstruar këtë. Por jemi edhe qenia më e bukur, jemi qenia më inteligjente, kështu që ne kemi të gjithë gurët në dorë për të bërë pak lojtarët. Jemi si një lloj DJ i jetës. Kjo është definicioni im. Që luajmë me gjitha këto sounds, që zërat janë elementët e ndërthurjes ndërmjet njëri tjetrit, dhe kjo quhet raport. Duhet hequr dorë të keq përdorur të emrit të seksit. Seksi është dialog personal, është dialog që edhe prodhon jetë. Pra, në gjithë banalitetin e vetë, aq shumë është e bukur fjala seks. Kjo shumë njerëz e përkthejnë me dashuri, për t'i dhënë pak nuanca floreale, por fjala më e vërtetë quhet seks. Ajo që është e vërteta e të vërtetave. Dhe kjo që është fjala që lidh njerëzit, që prodhon të ardhmen, që quhet fëmijët, që krijon marrëdhënie të çuditshme. Dhe këto marrëdhënie quhen energjia njerëzore, me cilën ne që quhet shoqëri. Pra ne jemi part of the sex machine. Edhe kjo sex machine nuk është asgjë banale, është edhe kur bëhet gabim, është beautiful, sepse është lindur për të qenë tillë. Është lindur për të bërë crash ndërmjet përplasje, ndërmjet Klodi duhet ngjishe thon kishim ardhe një përkthyes sot. Jo, ajo un jam shumë e lumtur që sot isha me Klodin se solli një tjetër edhe ping pongu, e shoh që mes ping pongu tuaj po dalë tepërt. Sepse mënyra apo metodologjia që kam unë për të dhënë një koncept është komplet ndryshme nga e tia. I e kam më artistikët, ama më floreale, më të zbutur, më të bukur, unë e kam pak më raw, më të thatë. Edhe më pëlqen që i jep ngjyrat të tjera asaj që bëjon edhe e mbështet. Je më mish, Jacqueline, mish i vërtet. Thank you. Okay, anyway, kjo është një temë sociale, po të themi për ta mbyllur me komunikimin me kinematografia. Po, Klod. Për të kthyer tek sepse kinematografia ishte edhe elementi esencial, sepse kur flasim për kinematografi, flasim për tjetër level of education. Kjo që bën ne tani quhet reality show, reality communication, por pastaj ka edhe disa genres të artit që quhet filmi, exhibitions, libri, që e kthejnë në një argument pasaj më të thelluar. Kjo intervist mund zgjasë 20 minuta, po ka shumë njerëz pasaj që e thellojnë këtë, dhe ja shumë njerëz të rëndësishëm të botës janë marrë me argumentin seksologji. Kjo seksologjia pasaj, sidomos në kinematografi, duke qenë se kinematografia e mbledh të gjitha artet bashkë, dhe kinematografia ka pasur një shans magjik për të qenë gjithmonë si pararoj gjithë bisedave që bëjmë neve. Kjo që ne folëm sot me Zhak, janë emra që janë marë, janë tema që janë konsoliduar në vite, dhe kur flisim për vitin 60-70, e dim shumë mirë që ishin vite që sa po njeriu fitoj lirin e ti, pra po flasim për shekullin e kaluar. Shekullin e kaluar ishte domethënia unike e asaj që ne jemi sot.
ishte edhe openness and dialogue, hapja dhe dialog. Njeriu që njohej veten me gjitha gabimet e veta, ku ishte rocku, ku ishte arti i çmendur, të gjitha këto kombinuar me njëra tjetrën në ndërmjet viteve 60 dhe 80. Pra këtu kemi pasur neve faktin historik të ndryshimit të njerëzit, sidomos anës seksuale, sepse ndërmjet anës seksuale u kuptua që është liria fizike dhe mendore. Por që nuk mund themi të njëjtën gjë për vendin ton ama, për Shqipërinë. Sepse në atë periudhë ne ishim ishte fati i rëndomt që ishim brenda një diktature të çmendur ku seksi ishte problemi më i madh. Pra ishin dy kontradiktat të jashtëzakonshme. Por më besoni, një popull kaq i vogël sa jemi ne. Sot unë më rinjoh dhe një duartrokitje brezit të ri që ka fituar lirinë dhe femra sot ka një zë në kapitull në Shqipëri, një duartrokitje, një femër të lirë shqiptare që është këtu prezente. Nuk ka më barriera, nuk ka më barriera. E është e vërtet kjo, kjo është realitet. Prandaj është fitore një popull kaq i vogël në kohë kaq shkurtër me dinozaur të tanë politikan që na ka shkatruar for a long term. Pra ne kemi mbjetuar. Pra nëse sot unë dhe Jacqueline jemi këtu duke folur për këtë argument, do thotë që ne kemi bërë disa hapa përpara. Dhe kultura ka ecur. Brezili është beautiful, është fantastic, është diçka për t'ia besuar, për t'ia dhënë çesa e shtëpisë direkt në dorë. Bum, merrni. Sa ata janë më të hapur, më të lirë, më pa probleme që ishin ngatruar me lirinë e individit. Pra ne kishim këtu një shtet që na kishte privuar thelbësoren, seksin, dashurinë, lirinë e veprimit, figurën femërore që ishte, du t'ishte ajo që sot ka rritur. Jeni apo s'jeni? Por, dakord, po, e kuptoj që... E kuptoj që dakord jeni? Jo, dakord. Jo, se pata zëra nga publiku, pata zëra nga publiku dhe potestoja, ishin apo jo dakord. Ai, publiku jot, Bjeta, publiku jot është publiku më i mirë që ekziston. Janë gratë të mira të gjitha. Si qënge sot, këtë me komplimente. Ato janë të gjithë psikologë, ajo gjithë zonë që janë të unë i dua një nga një. Janë sërvitur, ka një jetë në për talk show-t televiziv dhe madje janë dëshmitar të gjithë ndryshimit edhe në diskursin tuaj. Pra sa i lejonit vetës ju 10 vite për para për të thënë në një ekran dhe sa i lejonit sot? E vërtet. Unë flasë sepse jam, duke qenë se jam generata e parë e vurimit të shoqërisë shqiptare, pra ne ishim generata e viteve 94, që donim evolucionin, donim, pra çfarë keni ju sot, unë kam qenë në first line. E po mirë, t'ja themi një faleminderit edhe Klodit, edhe Brezit, se nuk mund mos e kthejmë. Thanks. Jetë shumë mirë. Dhe jo, ideja është që ka pasur një luftë të madhe në këto vite, dhe kjo është një luftë që nuk ndalon derisa të kemi lirinë e plot njeriut. Ne jemi në proces të vazhdueshëm. Ky proces ka të bëjë me bashkëpunim, me mirënjohje dhe me craziness dhe me çmenduri. Duan njerëz që janë të çmendur që çojnë shoqërinë përpara, se nuk e çojnë shoqërinë përpara njerëz normal. Kurr kam braçuar para ata. Kështu ka një pararoj dhe ka një pasëroj. Dhe kjo është sistem. Kjo është një lloj dhe një ecje si një maraton njerëzore. Njerëzit ecin, vrapojnë për të zhvilluar, për të zhvilluar, për të zhvilluar. A nuk ka hapa pas. Faleminderit. Sigura femërore e ka marrë lirinë e saj. Dhe gjithë ka marrë një status të jashtëzakonshëm. Jemi në një shekull ku liria e individit ka shkuar shumë lartë dhe mendimit. Dhe çdo gjë që themi sot është hyrë në histori. Kështu që, thank you, faleminderit shumë. Faleminderit. Zhak, fjalia e fundit dhe për ty. Doja vetëm thoje që si që shikoni, kur unë jam eftuar në panele dhe tëftuar i thonë gjëra me vlerë, unë shuaj dhe hesht, pra edhe unë praktikoj heshtjen. Kjo... Rezononit në mendime, pra ndaj. Por thjeshtë kisha, ishte si një quaj, rifreskët e gjithë kjo që tha Klodi, më pëlqeu shumë, Më pëlqeu që ja dhe hapësirën që ai ta thoshte, shpresoj që ta kenë dëgjuar sa më shumë veta dhe dua ta falenderoj për atë që tha. Ishte kënaqësi vërtet. Faleminderit. Sa të mirë të gjithë sot.
Klod Dedja, Jacqueline Lekatari, faleminderit për këtë ndërhyrje. Ju dua. Pushime të gëzuara. Faleminderit, do të shkojmë në një ndërprerje publicitare, pas pak do të jemi në fakt në një ndryshim atmosfere, do të jemi me një histori njerëzore që përcjell shumë fort, pavarësisht përballjes që shumë të fort që i ka ardhur për të dhe duhet të dëshmoj se është e fort përkundër një kanceri, edhe pse është vajzë shumë e re, është prekur prej kësaj sëmundje që mund ta quajmë sëmundja e shekullit, por që po e përballon në mënyrë jashtëzakonisht shumë të guximshme, duke u përballur edhe me shumë paragjykime të njerëzve që shkruajnë, ndërsa ajo poston. Bëhet fjalë për 28 vjeçaren, vajzën shqiptare që prej disa vitesh jeton në Liguri atë Italisë. Pas pak jemi me të në pjesën e dytë.